Jemi në kthyer miq të nderuar në studio tani për të vazhduar me minutazhin e mysafirit për ditën e sotme. Për sot kemi zgjedhur Betim Ali Ajdari, i cili është këngëtar dhe i cili na ka sjellur një këngë shumë e bukur këtu. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe Betim. Mirëmëngjes dhe juve dhe gjithë shikuesve të First Channel. Faleminderit. Betim, arsyeja se pse sot je këtu është pikërisht videoklipi që ke realizuar. Po. Pse vendose të realizosh një videoklip pikërisht në këtë moment kur po mbaron koha e festivaleve dhe koha për apo ndoshta do të marrësh pjesë tek videofesti muzikor? Këtë klip e kom realizu jo për festival, po kom realizu është një balad. Fillim e kom bo veç kështu si këngë dhe duke i ndëgju edhe opinionet e shokëve, miqve, familjarëve. Pra, më kam propozu mja me bo videoklip, e kom bo videoklip, është jëndashëm të naqën, është kongë e mirë. Është videoklip i parë që realizoni? Po. Si ishte puna me videoklip i re? Kishe mënduar ashtu se të merë shumë ko, ideja, realizimi, përfundimi, je i kënaqur me gjithë punën e ekipit me cilën po, ti ke punuar? Po, po, kam punu me një kompani, do t'jelë Mosha Freak Signal, i përshëndes. Jëmë shumë domë, jëmë i ndomë, do më thonë, në kënaqur shumë me ta, kam bu një punë të në këllushme, mu ka pëlqy për vete shumë klipi. Ka pëlqy? Po. Se zakonisht krijimet, kur mundohemi të punojmë në atë drejtim, nuk është se na pëlqen, gjithmonë gjejmë dhe një vrejtje. Vrejtje dhe vështë aty këtu, po, po, jo për ti theksoj. Mirë, ti tash më je edhe në përgatitje të albumit, ashtu siç e kuptuam në bisedën paraprake me ty. Sa këngë ke realizuar deri më tani? Deri më tani i kam realizuar 10 këngë. Të gjitha domthon zhanri tim. Ka edhe balada, këngë ritmike. Albumi po më me dalë në shitje pra ka mesi qershorit. Ka me pas këngë të mira, tekstet të mira, melodit të mira, besoj. E sigurisht, kur thua për tekstet, thua për melodit, kush i shkruan tekstet e thua? Po, tekstet bashkëpunoj me tekst shkruës të ndryshëm, kam bashkëpunu me, tash se fund vjem, me Meriton Vatosin, e ka bo një tekst, Marieta Gashin, edhe shumë misë të mi, do shtasjon edhe ftyrat një ofë, apo e në shumë tekst shkruës të mirë. Janë, do me thonë, njerës cilët të kanë dimuar ty, po, realisht, po, për... Po. Po, për melodit, kush është kujdesur? Për melodit, jam përkujdesur Drinori, është një kompozitor shokim, e përshëndes shumë, Besim Gashi, është përndryshë edhe antari i bendit Fisniket, edhe... Bërë do melodi i kom bodhë, ne, i kom provu edhe vetën, e si të duk vetja në këtë eksperimentim apo punë profesionale? Po, ma shumë eksperimentim, tash të presë qysh për presin publiku, a për pëlqin melodit e mija, ku jam mundu diçka me bo, po besoj që jakom arrit me dalë. Të kë pjesët ritmika më shumë kontribove? Jo, të... Baladat. Janë baladat ato cilat të flenë më shumë në shpirë? Po, baladat gjithmonë më kam flajtë. Dhe gjithmonë njështë të mjojnë me nofë këtë këngëtari baladat, gjithmonë më bujnë. Dhe me thënë, njerëzi që të njojnë janë target audienca këtu në Prishtinë, sepse ti këndona edhe në përpabet të ndryshme të Prishtinës? Po, në Prishtinë, në Kosovë, do më në qytetë të Kosovës, kam pasër edhe më rami edhe në Shqipëri, ishtë në Durrës. Gjatë sezonës? Gjatë sezonit verorë, në Macedoni, më përndryshë këne edhe ahenjë familjare, më rami e... Pse jure a kësaj puna? Punës muzikës në përpabe dhe ahenjë familjare. A me ndonë se këngëtarët varen me të vërtet aty? Po, duke pasur parasysh kostën që investohet për një album edhe një videoklip. Po, është edhe pak, fitimi nuk është atë sa mendoj njerëzit, po une ma shumë e kom pasion, muziken, e du muziken edhe për atë këndoj gjithmonë, pa ma parasysh ku tjetë, në këndoj gjithmonë jem qaj se jem mundona me bu atë matë miren, sa për fitime, nuk po di, nuk ka dhe qështë shumë sa me ndoj njerës, po
prapë se prapë mirë në kërkes bëmën. Mirë, ti muzikën e filove që është i vogël, po. Me që tashmë studion edhe për muzikë, muzikën e përgjithshme. Po. Kur e filove më saktë muzikën? Unë muzikën, do më si të zhjithë, si është i vogël, kom këndu, në përmëramje, ndryshme, kapak, jem që me kënu, në shkollë në kërë, tani në shkollën e mesme, të më pi moshës 15 vjeqare, kam fillu kështu muzikë me këndu një profesionale, pi moshës 15 vjeqare deri me sëtë. Jam edhe në fakultet muzikës, se thatë edhe unë në përgjithshëm, pedagogik, jam afer përfundimit. Shumë suksese në këto fundin. Shumë pandirit, pandirit. Do të vazhdosh tutje me një master? Po, besoj që po. Do t'jesh këtu apo jashtë vendit? Jo, këtu. Këtu e ke vendos. Këtu e kam fillu, këtu du më mbaru. Edhe pse e tha që ti muziken e ke hobi, po nga jo qëfar të rëthon është jeta jote? Po. Në një farë forme. Po. Këtu a hinë gjithë familjare? A t'kanë njëftu me nëjë gocë? Jo, ja, jo. Jo. Rarisht ku që ndronë se pas teme që ju jeni profesionalist, jeni në rrugën e profesionalizmit, ku që ndronë muzika sot? Muzika që po prodhot në tregun e vrull shumë kosovar. Po fatë mirë, si është në qysh pesho, edhe në bas të pinjune, të njerëzve, muzicientve, edhe për veti, muzika në Kosovë është ka shkën mirë. Filim ka pas, o kom pak, në këpëti që me thonë, akon, gjithë kush ka mujtë me bo muzikë, tash përfoli, pak e shkuptime, po sët që s'po vrejtë, po ka kongë kvalitative, videoklipe kvalitative, këngëtarë kvalitative, edhe për atë jem shumë i gëzum, sepse edhe kur t'ka me dhëmë për veti konkurencë, ose një këngëtarë të mirë, një këngë të mirë, atër, besoj që tregu ka me kongë shumë i mirë dhe kvaliteti muzikor ka me kongë nivel duën. Unë për kundra zi, në to shtë ati është nga e në këndë vështrim, por unë e shonë ndryshet, sepse muzika dikur ka qenë, apo ka pasur këngëtarë cilët me dëvërtet janë ditur vlerat, tash mu shumë, duam të shohim muzikën apo të dëgjojmë? Kjo është enigma këture ditëve të kove moderne. Po, unë për foli për ati këndetim, ka pas njësë që nuk e kanë ndizhu, për kanë shiku muzikën. Fatë këtësisht, po tash po foli për piti 2010, kom për veti po foli kom bërejt një përmirësim, një kulturën të këne, të këpopulli, unë ka njësë me fillu, po edhe populli vetë për din tash që po dënë, edhe po është në djeni që ka të ndëgju, a të ndëgju muzikë të mirë, atë keshë, edhe besoj që vazhdojnë që shto edhe dhe t'jemi mirë edhe ne dhe televizionët edhe këtë mediumet. Betim, do të më tregosh pse nuk e ke marrë guximin që asë njerë për kundër shumë viteve që ti je në këtë drejtim, nuk e marrë guximin t'i esh pjesmarës në ndonjën ka festivalet që organizon qoftë në Kosovë apo në Shqipëri? Po, nuk e di. Nuk përthom në shta guximin, po nuk e di, nuk këm mendu ala për festivale, po besoj që shumë shpejt këm e qenë pjesmarës festival, pse dhe festivali, si su cekë edhe maherët, përshka muzikës ka pas, gjithë kush jenë konë atër pak ma ndryshe, konë i farë familiarizmin festivale, te është ka filluar të zbetë se pas te kjo lojë familiarizmi i cili po reflektohet në opinion? Po, po të shimë që po. Po vrejt, unë për vrejt për shikoj edhe vetë festivalet, është pak ma ndryshet, është... Unë me ndoj ashtu të ashtë spedi. është mendimi juaj personal. Sa është të vështirë të bësh muzikë në atën edhe të vazhdosht një të përdiqme, të hershme? Është e egër kjo profesion? Dhe bëndë që të largosh nga familja, nga shoqëria? Jo, në për veti në këngjej si profesion të mundim, shumë në edu, si ka marët, po
në kësë rast është pak e vështirë, sepse gjithmonë kemi të bëjmë deri në orë të vona me bu muzikë, pasta jo ligjëratat apo ndonjë punë, ose të familje, për kushtimi, po besoj që njëri me punë, me zelë dhe me vullnet, i përballon gjitha këto probleme. Uroj që të kesh suksese, eh? Uroj që shumë shpejt të të shohim tek ndonjë festival edhe të mund të votojmë nëse me të vërtet ke një këngë që ja vlen. Ndërkohë që tani është momenti për të prezantuar edhe videoklipin cilin ju e keni punuar. Si titullohet kënga? Kënga titullohet Më Fal. Më Fal, kujt i kërkon falje? Unë e kërkuj. Po kënga dikujt ja dedikohet falje. Kënga dikujt po. Faleminderit që ishin në studio. Faleminderit edhe juve, dhe gjithë stafit First Channel, i përshëndes për edhe njerë, gjithë shikuesit. Faleminderit edhe njerë. Ty suksesën, ndërkohë që ne ndjekim këngën Më Fal.